Me lukun e saj të ri komplimenta pa fund. Faleminderit shumë Elona. Sikur ti bëja edhe unë të injeksion broma të gjithëve. Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se vini në My Acoustic Music. Uroj të keni kaluar një ditë të këndshme. Ne ju premtojmë se kjo do të jetë një mbrëmje shumë e këndshme dhe shumë e veçantë, sepse do të jenë artistët më të mirë, ata që kemi përzgjedhur si të fundit për të qenë në My Acoustic Music në një puntat teje të veçantë, muzik live, muzik akustike. Pikërisht pra, siç tha dhe Elona, do të jetë mjaft speciale për vetë emrat e artistëve pjesëmarrës që ne pa humbur kohë do ju a bëjmë të ditur më njëherë. Një këngëtar rock shumë e veçantë në stilin e saj që ka bërë për vete zemrat e publikut Elona jo vetëm në Kosovë, po kudo. Maqedoninë, sigurisht. Pasi ajo përqafohet kudo nëpër dhe pëlqehet kudo në performancat e saj live, pasi bën një stil mjaft të veçantë muzikor. Ajo bën më së miri rock. Për pak do të jetë këtu me ne Flaka Krelani. Një tjetër Z i jashtëzakonshëm, një këngëtar shumë i talentuar, imazh muzikor në Top Channel, rendim pas ti fundjavave për ta parë në performancat live të rockut, do të jetë me ne sonte Gent Bushpepa and Band. Dhe duke mbetur te grupet dhe bandat muzikore, kemi të ftuar special nga Kosova. Ata janë shumë interesant, ata janë aq shumë të dashur për publikun shqiptar. Energy Band, fituesi dy herë në Top Fest të çmimit të Top Albania Radio, edhe në edicionin e 7 edhe në edicionin e 8. Ju i mbani mend këngët Rina, Duam, gjitha me radhë. Ose ndryshe mund të quajmë banda e vëllezërve Energy. Ato janë themeluar në vitin 2000 dhe janë të kudo ndodhur, por çe kudo ato performojnë live. Ë, Kosovë, Para se t'i lëmë vendin Energy Band, më lejoni edhe një herë tjetër të falenderoj kompleksin Ashik për këtë ambient mrekullues dhe kantinën e verës Luane. Si na shoqëron që e gjeni në QTU dhe në te gëzuar, qëndroni me ne në My Acoustic Music. Energy Band. E sot, ama çdo sekond, sa 12 mot, ti je pika i me do. Gati shumë gjatë, këtë e fsheja gjakon. Fesht mos u mas, s'po ku shoshet kam. Beso a mos, beso nëse do. Ti e ajo, e fek mja që më ngon. Ka vitin e në në nëtë, tjetër plan nuk ka kam. Po si rritën, ti pe që jo gjanë. Orina, rina, pasave sa stina. Orina, rina, akullin e shkrina. Më në fund në rina, ti e e impja. Orina, rina, e imja valerina. Orina, rina, pasave sa stina. Orina, rina, akullin e shkrina. Më në fund në rina, ti e e impja. Sot, ama çdo sekond, sa 12 mot, ti je pika i me dot. Gati shumë gjatë, këtë e fsheja gjatë. Fest mos u mbas, s'po ku shoshet kam. Orina, rina, pasa e sa stina. Orina, rina, akullin e shkrina. Më në fund orina, ti je e imja. Orina, rina, e imja valerina. Orina, rina, pasau e sastina. Orina, rina, akullin e shkrina. Orina, rina, ti e e imja. Orina, rina, e imja valerina.
Mirë se erdhët Energy Band në My Acoustic Music. Mirë se gjeta. Si, e mirë. Tuna përshëndetje. Pas ke prerë flokët, a? Po, i kam prerë flokët, duket, a? Parajrë. Në fakt, supozoje ta filloja unë pyetjen, por isha unë që ta shpërgjigje fillimisht. Ndërko, shumë emrat të këngëve tuaja janë të gati të personifikuara me emra femra. Shirina, si qishte kjo, Aida, Magdalena, etjerë, etjerë. Mendoni se kanë sukses duke qënë të tila? Duke përmbajtur një emër femra? Ta shekoro dhe një nida, një nida. Digjo se kjo është premtimë. Jo, me thonë drejte, nuk e kena bo ashtu plan që dhe me këpëbojmë një kong me një emën do një gocës edhe po bëhet hit konga. Me thonë drejte, kjo ka qenë një farë rastësi e kështu. Edhe thjesht dyqysh gjithë moneve si grup në o kam përshtat emnat e gocave. Dyqysh ka flajt, një zakonisht të përre vrem. Mirë, janë personaje reale këto femrat që ju personifikoni këngëtuar? Në kanë pyjtë gjithë mone për intervista. Fëndoni histori, gjithmonë më bëshin diska, po s'ka pas kur gjokshtu. Thjeshtë tekstshkruesi janë që i shkruan tekstet, ndoshta nuk pjallu fajn atina, po ndoshta i ka pas ndoni histori që i prezën këto emnat gocave se di, ndoshta. Mirë, ndo një plan tjetër të afërm përveç këngës me emrin Jonida? Që shkish mujt me donë më reja këngë? Po, dhe videoklipi, mund është marrë dhe videoklip, je eftume. Sigurisht, me shumë kënajsi. Edhe kjo, plane ka, si grupë përmendoj tash i kemi do plane tjera, se faktikisht na si grupë Energy Band e kemi bo një Energy Entertainment, ku kemi fillu me thonë jemi zhënu thjesht si një ekip i madhë, kemi fillu me një produksion, në Kosovë po punojmë vazhdimisht, kemi studion, po bëjmë kong të reja, shkjo. Ndërko, cili është materiali i radhës që do të luani për publikun këtu dhe për gjithë miqtë që në ndjekin nga ekrani, pa diskutime edhe për neve të gjithë të? Na kemi gjithë dy kongë, të parën e dy gjutë, ishte kongë Arina Arina, pak një verzion tjetër ma akustik. Ta është kemi një kongë tjetër, është quët qikë për dresë. Gocë për dresë, asë që shme thonë. Jeni gati këtu për përdredhje? Energy Band, një grupë mjaft energjik, s'kena për qunat. Suksesa! Sa va hyfën kall, herën shirë unë jam dalë. E kom së shik me t'nallë, emri më se pa qam malë. I fjallë t'a thash ku t'posh me det, e ti anise po përtet. Që trupe bona adalet, si ti nuk pash kon ket jet. Jetë në shirë ti fort për pjet, i keme mlype s'keme mqet. Oj ti qik nalet, oj ti qik për drenç. Se jeti këshirë ti fort për pjetë, keme mlyp e s'keme mgjetë, pa shaket një vetë. Me gjasu që asfari herë, si shakoni mu shumë shërë, prova edhe një herë, se dola me landro verë. Ula u vandrejt qatë për lakmi, mirëbin s'pa që me shami. I pjallë s'ta thashti i thetri, pre me ty matë nuk e shmahi. Jeti qirë ti fort për pjetë, keme mlyp e s'keme mgjetë. Oj ti qik nalet, oj ti qik për dreq. Jeti qirë ti fort për pjetë, keme mlyp e s'keme mgjetë. Pa shaket i me. I mi gozit! Sa va hyfën kanë, herën shirë unë jë mdallë. E këmë sës qikë me t'nallë, e minë mëse pa që mallë. I fjallë të thash kur t'posh me det, e ti anise po përtet. Që trupe bona adalet, si ti nuk pash kon ket jet. Jetë i këshirë ti fort për pjet, keme mlyp e s'keme mgjet. Oj ti qik nalet, oj ti qik për dresh. Jetë i këshirë ti fort për pjet, keme mlyp e s'keme mgjet. Pa shaket një metej. Këpiko t'i nga sej. Oh, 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 oh.
shirt i fort për fjet Kemë mlim e s'kemë mqet Pa shaket i bërë Henja! Henja, henja, fëm diri shumë Yeah! Maja Acoustic Music, Flaka. Gjeta, faleminderit shumë, është kënaqësi. Para se të kalosh në performancën e radhës, do doja të ndaleshim pak tek të bërit rock, pasi është muzika jote e preferuar. Pa diskutim që ti ndihesh mirë me këtë muzikë, por do doja të dija mendimin tënd për sa i përket të mirave dhe të këqijave të të bërit rock. Duke futur këtu edhe përfitimet që ka kjo lloj rrymë muzikore në Shqipëri. Atëherë, normalisht që e mira gjithë kësaj pune është që unë e dua me të vërtet shumë muzikën rock edhe është një zhanër dhe një kulturë në vetë që është kultivuar në vitet tëra dhe unë e dua shumë, përveç me e ka edhe artistë që dëshirojnë ta e kultivojnë këtë muzikë mirë, por nuk e kanë guximi sepse nuk ka përfitime, do të thotë përfitimin do ta fusja në të këqijat e kësaj sepse nuk duhet faktikisht duhet vlerësohet mirë por nuk vlerësohet edhe në mënyrë siç vlerësohen zhanet e tjera edhe nuk ka përfitim anë. Megjithatë kjo gjë ti nuk ndalon të vazhdosh. Nuk më ndalon, nuk më ndalon. Kështu do jetë apo jo? Dua, do të jetë mirë, po normalisht do të jetë edhe me disa gjëra, karriera ime do të zgjas edhe me zhanet e tjera të muzikës sepse nuk do stagnoj vetëm këtu.
sepse më pëlqen edhe rima e tjera, pse jo. Në rregull, një pyetje për Albanin kisha për sa i përket muzikës rock. Si e shikon Alban të ardhmen e muzikës rock? A ka rockera të vërtetë në Shqipëri? Rockera të vërtetë në Shqipëri ka, ja ku është flaka, do kemi Gentë më vonë. Rockera ka, besoj që kjo zhanër që i ka mbjetuar artit, besoj nga zhanër që i ka mbjetuar artit për pak të mëse 20 vjetësh. Vetë kjo periud kohore të regon që është një zhanër që perfekcionohet, tu është merë dimensione tjera, herë-herë kthehet prapë në originalitetin e viteve të para të rockut, me gjithë të ngelet një pjesë goxha, se tu është dhe një vend të rëndësishëm skenën ndërkombëtare. Edhe këngëtarët, ose këngëtarët komercial në këto kohë, kanë marrë kitaristat, kanë marrë instrumentistat e bendeve më të famshme të rockut, kështu që rocku është tapeti në cilin kalojnë të gjithë, si të thuash, kështu që besoj që është muzikë shumë shumë mirë. Bëhet qefi që kam dhe flakën këtu, se... Gjithashtu edhe neve na bëhet. Nga femrat më të denja të rrokut. Po ta mam një përfaqësuese e denjë. Faleminderit shumë Alban, është kënaqësi ime gjithmonë. Mirë, megjithatë përveç se rrokut dhe përveç se artistëve që nuk përfaqësojnë vetëm këtë lloj muzike, po dhe shumë rryma të tjera, neve na duhet pa diskutim që t'ju falenderojmë edhe juve. Faleminderit, vetëm një gjë. Orkestrën tonë të mrekullueshme. Po Alban, falenderoj miqtë e mi, që jemi orkestrant dhe miq për shumë kohësh, është Emilian Dhimo në bateri, Sokol Keci në kitarë dhe Denis Njima në kitarë. Kam një falënderim për ata, jemi kënaqur shumë, kemi punuar shumë bukur këto kohë. Faleminderit. Dhe ja ku erdhëm tek performanca jote e dytë për sonte, ta tundësh prapë kompleksin Ashiku. Do të vijë një hit mjaft i suksesshëm i vitit 2013, Get Lucky, Daft Punk. Flaka Krelani e sjell në versionin e saj akustik. Get fun, we're up on that to get lucky. We're up on that.
i dashur, këte i dashur. Një këngë nga Daft Punk dhe Pharrell në Flaka Krelanin. Kam shumë kënaqësi të prezantoj një nga kolegët e mi më të mirë, një shok shumë i mirë, se mik, fjalë më e madhe. Po mirë kam aplikuar, inshallah po miratohet. Olti Curi, Olti Curi është me ne. Olti Curi është me ne se shumë sukses ka gjetur që në vitet e para të shfaqjes së tij në media, ato të shkruar dhe ato vizive. Me Olti Curin kemi programe sukseshme në Top Albania Radio, Olti Curin e kemi parë opinionist në Fan Club, po ashtu edhe bashkëpunëtor në Top Show Magazine kemi parë. Ajo që unë me Oltin jemi mbledhur për të folur dhe për të diskutuar, është suksesi që ai gjen në penën e tij. Ai dhe të tjerët bashkëpunëtorët e tij gjejnë në shkrimin e teksteve. Ka pak kohë që ka përfunduar edicioni i 10-të Top Fest dhe Olti Curi kishte atje tre tekste shumë të suksesshme: Kamela Islame, Samata Karavella që fitoi dhe Albria Dëgjonaj. Si është kjo post Top Festi për ty? Kemi pyetur post Top Festin e këngëtarëve, po pyesim post Top Festin e tekst shkruajtësit. Atëherë, dua t'ju falenderoj për ftesën, të gjithëve, si staf, edhe për gjithë të gjë që jeni duke bërë. Aq më shumë që ka lidhje me muzikën, aq më shumë që bën digital, edhe 9 vjetori, kështu që kam rastin t'ju uroj. Po, po, kemi shumë sebepe. Po. Do thua ti pse erdhe pa qok. Kjo është vërtetë, do ta sqaroj më vonë. Shikoj, bëjmë një gzuar. Okej, gzuar. Për digitalin. Për digitalin. Po thoshe? Po thoja që kam përshtypjen se edhe këngëtarët edhe kompozitorët, orkestruesit janë dakord me mua. Kur do them atë që për ne kënga mbaron në momentin që regjistrohet, që bëhet gati, më pas ne presim me curinë në publik. Domethënë atë emocionin e parë ne kemi teksa e dëgjojmë demon, e ridëgjojmë, shkruajmë fjalët, heqim, shtojmë, vendoset titulli, vjen këngëtarja, e zërin, kompozitori ndryshon diçka, orkestruesi bën të vetën. Është si një raport i një nate. Raport seksual i një nate. Ashtu, pra do të thënë ti e mbaron dhe mendon për natën tjetër. Kështu që nuk është se me gjithë ato emocion merret, sepse nuk është pak të këndoj gjithë po, pari kongreseve. Patjetër. Tre tekste të goditura, tre tekste që po ashtu u nderuan me një çmim, ishte kënga Palimit, ishte kënga fituese e Samantës, Alburia Dëgjone asnjëherë. Si ishte ky frymëzimi për Olti Curin, si erdhi edhe si u shpërndan më pas temi në tre zëra kaq të mirë dhe kaq të njohur të tani duhet të thosë meritë këngëve janë të paktën me sistemin që punohet në pjesën më të madhe, janë kompozitorët sepse janë ata të cilët bëjnë demon e këngës. Demo vjen me la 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 ose me fjalë në anglisht. Të vjen demo në fillim. Po, ty marrin demon. Marrin demon na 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 ni. Edhe unë vesh me fjalë. Do të thonë që aty unë shikoj frymëzimin e kompozitorit, mënyrën çfarë ka dashur të sjellë, çfarë godet, nëse është romantik apo jo, nëse është rock, nëse është pop, nëse është pop and rock, nëse është balad, nëse është. Edhe që aty e marr stimulin, si thua, për të vazhduar më pas, por e bashkoj edhe me historikun e këngëtares, me moshën. E kuptoj. Me atë që ajo përfaqëson, me ato mesazhe që një këngëtare mund të thotë, se për shembull fjalët e Albërijes nuk mund t'i thotë që është në moshën që është, nuk mund t'i thotë një këngëtare 16 vjeçare. Në vitet që ka karrierën që ka gjithë me radhë. 20 vjeçare edhe kështu me radhë, apo qoftë edhe nga natyra e zërit apo jo, një këngëtare që është impostuar për balada, për këngët pop ose rock, nuk mund t'i vendosësh fjalë të lehta, fjalë zonjare gjë aty. Kur ka nisur i gjithë ky pasion, edhe nëse mund ta quajmë profesion për ty, Olti? Profesion nuk është, sepse nuk është se ka me norm ose pranoj çdo demo që më vjen apo çdo këngëtar. Pasioni dhe tek dëshira kjo është pasion, për të krijuar. Domethënë kjo është pasion. Që kur bëri këngëtarja, kanë filluar tekstin e parë unik dhe ai mori çmim top. Me Besa Kokdhimën. Me Besa Kokdhimën. Ka qenë Besa ajo që mendoi se unë mund të bëj tekst e këngësh. Unë s'kam bërë as poezi. Nuk është se jam një romantik të një shumë i madh, ose jam i çiki drejt për drejt, them të drejtën. Por ajo është kjo, ndoshta ky është Chelsea sukses. Ky Chelsea që unë kur hiqem si dikush tjetër, më del mirë. Prandaj edhe kështu, kur bëj si romantik, kur bëj kështu, e bëj aq shumë saqë fillojnë çajin dy njëra. Kështu që te kaloj masën. Keni çaj dy njëra? Me tekstet e Oltit. Çaj, jo, po emocionuar tani, se nuk bëj tekste për funerale. Aha, po thashë. Kështu që ishte ajo që bëri kontratën me shpinë diskografike në Rumani, po kërkonte tekst shkruës, kërkoi, mori disa tekste, nuk ra dakord, në fund fare tha tekstin do e bësh ti. Aty u gjenda përballë një sfide dhe më tha merre si sfidë
që ta fitosh edhe ja dola. Patë mundësi pasaj të kishe edhe bashkëpunime me artistë të tjerë nga, jashtë kufinve, nga Rumania, po ashtu. Po, ato ishin kompozitorë rumunish, kishin pasaj kam punuar me Darko Dimitrov, me Tuaj, me italian, më thënë, ka qëlluar, kam patur. Pasaj si rodhën gjërat, Olti Lajmi, kur i thonë mori ven, suksesi u përhap, besën, të besa u interesuan këngëtarit, si jo, si funksionon, duat them, mori një sukses me këngën e besës, mori një çmim, pasaj tu ofruan artistë të tjerë të erdhën këngëtarit, por kush është ky Olti Curic, jo, ta njohim, punoj me të. Jo, problemi është që unë këngëtarit i një, nga intervistat, nga bashkëpunimi që kishin nëpër Media Roz, problemi është që nuk e dini këtë tjetrën, nuk e, kjo ishte risi, po duat them dhe këtë që nuk është se funksionon e dëgjova mori çmim, e dëgjova më pëlqeu kënga. Çmimin ndonjëherë do thot asgjë. Për shembull, Uniku atë vit nga Top Festi kujtohet, ndoshta kënga fituese nuk kujtohet dhe aq. Do të thonë kështu është, kjo është qëllimi i këngëve, që të mbahen mend, ose në një moment që ti nis diçka, apo fillon kënga, fillon intro, fillojnë në vargjet e para të kujtohet edhe të kuptohet kush është. Do të thonë kam përshtypjen unë. Por përgjithsisht, jo përgjithsisht, por të gjitha këngët që ke shkruar kanë qenë të suksesshme. Në ato 2-3 vitet e para unë fillova dhe mbajta bashkëpunim me Besën sepse realizuam rreth 8 ose 9 mos 10 këngë, nuk e kujtoj tani saktësisht. Ëngjit vrasin e lloj që fitoi prapë Top Festin. Top Festin edicionin e 5. Kemi qenë në këngë magjike, kemi qenë në kompeticione të ndryshme versus Kalor Sinatës si u bë klip edhe Ajër, kemi qenë me në festivalin e fundvit të kompozitorësh Alban Male që kemi, okay, është këtu, ishte këtu. Kështu që kam përshtypjen se kjo i bëri këngëtarët që të interesohen. Plus që do të thënë ishte ajo që kur këngëtari e pëlqen një gjë, pëlqen aq shumë sa që vendos në njëherë edhe kushte, sepse në Shqipëri pjesa më e madhe e kompozitorëve janë kantautor, të cilët i shkruajnë vetë tekstet dhe me të drejtë nuk duan që një i tretë të futet në këtë bashkëpunim, por këngëtarët e dëshirojnë aq shumë sa që impostojnë fjalën e tyre për të thënë që tekstin e dua nga Olti apo një tekst shkruas tjetër që atyre i duket shumë vite, që merresh me këtë gjë. A mund të bëjmë një diferencim, a ka një lloj ndryshimi në tekstet e para disa viteve dhe si vijnë ato sot? Tekstet për shembull disa prej teksteve të këtij edicioni të 10 të ofes, ato që shkruajt e ti, ishin balada dedikuar dashurisë, tekste prekëse, emocionuese, motive. Po ta, nuk ka balada që të gëzohesh. Balada të gëzueshme. Kështu që balada është, domethënë, nëse këngëtari dhe kompozitori kanë rënë dakord që janë aty këngë e don balad, atëherë dhunja përshtas fabulën si një balad. Domethënë, kam përshtypjen se ndodhi edhe kjo. Ndërsa Kamela me kompozimin e Gent Bushpepës, kërkoni një gjë më dinamike, kërkoni një gjë të fortë, kërkoni një gjë jashtë kornizave, kërkoni një gjë pa limit. Dhe erdhi kënga pa limit. Pa limit, prandaj ndodhi edhe kjo. Domethënë, varet nga ajo që do projektohet. Nëse do të jetë një film aksion, nëse do të jetë një film dramë, nëse do të jetë një film thriller. Shumë prej artistëve që kemi patur të ftuar në My Acoustic Music, emrat rinj, por edhe artista afirmuar, kanë kaluar nga pena e Olti Curit dhe mund të përmendim disa prej tyre, Kamela, Samantha, Djelza Dobroshi, Drenabazi, si janë kontaktet me të gjithë artistët? Kam marrëdhënie të përsosura me të gjithë këngëtarët me të cilët dhe kompozitorët nisur pak edhe nga bashkëpunuar. Okay. Më pak me kolegët. Nisur pak edhe nga kolegët. Jo, beshaka. Edhe unë beshaka. Unë përgjithsisht kam marrëdhënie të ftohta me kolegë, me njerëz të cilët bëjnë këtë profesionin ton, kam pak shokë miq, po i kam të mirë, kështu që me këngëtarët janë thjesht marrëdhënie pune apo ka edhe marrëdhënie pune, është ajo. Duket sikur një natë kemi bërë dashuri dhe pastaj jemi larguar për të takuar prapë. Do të thënë shumë çu. Do të thënë ndryshe ke kjo natë. Do të nuk thësh fare. Ham tregos si ndodh me këtë natë. Më utoj fare tani. Do bësh tekst. Jo, jo. Aqzor. Unë nuk të pyes dot për për sa kushton një tekst. Se do e bëja ndoshta. Jo, sepse arti nuk ka të paguar. Për shaka. Cilat janë projektet për të ardhmen, cilat janë bashkëpunimet për në vazhdimsi? Unë tani, domethënë, ka 24 orë që kam mbyllur një tekst për Argentinën, këngëtaren e re. Jonida Malishi, është me një këngë, jam duke punuar edhe mbi një kompozim të Dorian Gjonit. Kështu që këto janë për momentin gjëra që kam dorë. Dhe gati në mbyllje, një është po ashtu edhe si një nga personazhet më të dashur në rrjetet sociale. si vin aty emrat e njohur të artit shqiptar, kryesisht artistët në statuset e tua, në përshkrimet e tua, ka patur dhe qef mbetje, ka patur edhe shumë qef mbetje, ka patur mbledhje, ka patur sqarime. Të ka penguar ndonjëherë? Telefonata, jo deri tani. Ke menduar që
Jo, nuk kam menduar fare. Do të thënë maksimumi që kam menduar është ky personazh nuk kupton se çfarë është duke bër. Pra jemi duke bër showbiz, jemi duke bër diçka që na shfaq para publikut, kështu që para publikut ne duhet të interpretojmë rolin ton. Kam përshtypjen. Do të thënë nuk del një personazh që të dali në ekran edhe të mos shikohet. Nëse shikohesh, atëherë diskutohesh. Apo jo. Kështu që kjo është e gjitha. Do të thënë në rrjetet sociale janë ata të cilët e njohin autoironinë, e njohin showbizin, e njohin profesionin, janë sigurt e vetja, janë të suksesshëm dhe ato që ndrojnë me emrin e tyre në faqen time. Këtë njohin edhe ty pastaj që janë për të marrë gjërat për të. Janë, do të thënë, e kupton dashamirësinë time sepse siç i ngacmoj, ashtu dhe i lavdroj kur kam punë të mira për të bërë. Apo jo. Cilët kanë qenë këngëtarët? Po çfarë ndodh? Një pjesë e mirë e këtyre artistëve me komplekse. Ato janë do i gjesh me ato pseudonimet Baby Vogël, Angel i Blu, Rapatushi ime. Do thënë, të rinë gjithë me adresa falso, pa aty i ke, kjo është rëndësishme. Edhe ti i ke gjetur, se i peshkosh pak. Cilët kanë qenë personajet më të përfolur edhe më, ata që kanë mbledhur më shumë komente, like, nëse flasim me gjuhën e Facebookut, Instagramit e gjithëve? Atë Facebookun, Instagram, jam i ri, as 3500 vet nuk kam. Por, sa shumë pas, por, ke në Facebook, çfarë bëra? Do të thënë, më pëlqeu shumë organizimi që bëra unë dhe disa faqe tjera për Elhajda Danin, pasi doja shumë që të ishte një shqiptare që triumfonte në një garë në Itali, ato stacione i kemi ndjekur aq shumë. Dhe çfarë bëra? Karikova shumë gjithë fansat e mi, 70.000 vet aty që të paktën ata që ishin në Itali të bënin të pamundur që të votonin. Ato thoni votuan, po çfarë bëra? I thoha më sillni, fotografoni nga Android ose apo iPhone, fotografoni votën. Dhe në inboxi im u mbush plot me ato foto të mesazheve të dërguara me raportin që i vinte nga kompania celulare, që tregonte se vërtet ato votuan për Elhajdën. Okej. Okay. Të tjerë artistë kanë qenë më in në faqen në wallin tënd me komentet e tua edhe pastaj me vëmendjen e njerëzve? Do të thënë edhe komercial. Jo, ka jo. Gjithë, për shembull, qëllon në Top Festi bën komente me personat aty për performancat, një spektakël televiziv, komentohet Big Brother i shumë, komentohem unë, vendos fotot e mia, vendos këngët e mia. Unë jam i hapur për të gjithë, ka komente pozitive, ka negative. Cili është teksti më i bukur që ke shkruar ndonjëherë? Di që janë ndonjëherë si gishtat e dorës nuk i ndan dot apo kur thon si nëna që nuk ndan dot fëmijët, po kam përshtypjen ke disa prej krijimeve tua më për zemër. Kam tekstin e festivalit të fund vitit të 2007-s, Ajër, që është një tekst me nota politike. Ai tekst denonconte situatën politike të asaj kohe dhe të një vajze apo të një të riu i cili shikonte mure rreth e qark dhe ishte i pavendosur, sepse ju bënte ftesa që ndronë në Shqipëri të qëndroj po për çfarë. Ka patur tekste për shembull erotik, siç ishte rasti i Ledina Çelos me Mendez, apo i Kalorësit Natës, kur thuhen shumë gjëra intime, prekje, lëkura, gjaku, emocioni, por nuk thuhen fjalët e drejtë për drejta. Ëngjët ka shkuar shumë mirë, ëngjët vrasin një lloj edhe sot kur performohet ajo këngë ka sukses, kështu që Albria u pëlqye shumë, Samantha u pëlqye shumë, kënga Kamelës në radio pompohet, Drena Bazi, romantik. Me tre fjalë tekstet e para viteve 2000, të themi. Me tre fjalë. Jo, nuk kam shkruar para viteve. Jo, e di që nuk e shkruar se në 2000 aty ishin këtu. Unë jam siç e di, unë jam minoren, firmosa që erdha këtu. Dua të them për një profesionist i cili ulet, shkruan edhe bën ndoshta edhe një krahasim si kanë qenë ato tekste dhe si vin tani në rrjedh në këngë ligjërime, e kënduar nga Vaçezela, u mendoj, ky është mendimi im, që është kënga më e bukur shqiptare që ne kemi. Kompozim, zëri Vaçes dhe teksti i Jok Becit. Kështu që unë mendoj që unë nuk shumë i shikoj gjërat. Unë them që kemi një kryevepër si vend. Kjo këngë është e tillë. Ka tekst shkruar shumë të mirë. Kemi Alban Skënderaj që është i frymzuar, sjell ato këngët e tija intime, si të përditshmen e tija, sjell shumë bukur. Po të flasim për balada, është Aida Baraku që është një tekstshkruese e madhe në Kosovë, ajo është vërtet i ka dhënë vulën shumë sukseseve atje. Kështu që unë kshu i llogaris këto gjëra, domethënë. Okej. Okay. Unë falenderoj shumë që ishe sonte me ne në My Acoustic Music. Falenderoj gjithë. Është një program që të ka pritur edhe urej të kesh kaluar mirë. Unë dalë rallë për programe, por çfarë do programi që të bësh ti, qoftë edhe për të hedhur me kokë në një lartësi, unë do them gjithmonë po, kështu që e ke pranin time të sigurt. Do shatë më duhet të muaj një tekst një skenar. Ja, si të falenderoj që ishe me ne. Ne rikthehemi pas fak, pas publicitetit. Gëzuar. Thank you.
uthar, uthar e lodhur në këtë rrugë pa fund të kërkoj çdo gjë Ta prisht, po kujtën kohën Kër bashk një ëndër dam Jedhur dashma e lëm Më njan Kërkoj me dhimje Kërkoj atë sa njerës Që thonë së shpres Al fundit dhe Dare kohën Kur lodhës më ishën të Shpirë të rasë në ngut Jetojnë të ndar Kërkoj me dhime Kërkoj atë sa njerës Që dhonë zërë presa fundir des Më japin pak ti Music akustik. Këtu sigurisht që u pritët mirë, por kam përshtypjen që gjithmonë kudo interpretoni live, priteni shumë mirë. Më shumë mirë, kemi mbështetjet tonë, i falenderoj që na përkrahin gjithmonë. Do doja të mos, do më thëmë të përfitoja nga rasti që të prezentoj dhe shumë atë grupit, që ose më lejohet, Denisi ishte e qëpar. Patin dhe hiri është në bateri dhe... Denisi në kemi këtonë. Po, po, e Erbis, Adylin të asia. Komplimente që na. Sërisht me rock, pasi edhe interpretusja para jush të ishte një adhuruese dhe performuese e rockut, ndërkoj ju, si band, këndi ndërmën të performoni apo të eksperimentoni ndo një rrym tjetër muzikore? E mi drejtë nuk jemi shumë fanatik të muzikës, vetëm të muzikës rock, si thëmë. Mua më pëlqen shumë për shemë bluzi i viteve 70, dhe 10 pëlqen edhe soli. Kemi eksperimentuar gjitha herë me qunat edhe në live,
Që jemi gojat hapur në edhe në repertorin që zgjedhim gjatë performancave live, nuk jemi vetëm rock, domethënë. Kështu që edhe në këngët tona shpresoj se me në të ardhmen të përfshihen edhe këngë të zhanreve të tjera. E mirë, meqense përmendet të ardhmen, a ka këngë të reja apo ndonjë klip, projekte? Një klip do vijë së shpejti, do vazhdojmë nga fundi i gushtit regjistrimin. Gjithashtu mbas një javë mendoj që mund të futemi në studio të përfundojmë dhe albumin bashkë me shumën e grupit. Udhtari është një ndër këngët tuaja më të bukura, por ne do të jemi në një tjetër performancë sërisht një këngë mjaft e bukur ndër reale, madje dhe fituese e çmimit Best Male apo jo në Top Fest. Best Male, po. Pes. Po. Dhe do të vi tani në versionin tuaj sigurisht. Unplugged, akustik. Dhe mua vjen shumë mirë që këtu sonte dhe për më tepër që nuk mbylli vetëm mbrëmjen e sotme, por edhe projektin e ri dhe të këndshëm që ne u ndjem shumë mirë këtu. Në kompleksin Ashik, një projekt i digital për ky, dhe kemi kënaqësinë ta mbyllni ju. Suksese. Kështu në fund të kësaj puntate të gjashtë. Dhe që Elona e bën ti mbylljen vetëm ti ki unë se... Jo, nuk e përballoj dot. Jo, këtu me mua.
Po thoshim që jemi në fund, po në fund fare, në fund të gjithë ciklit televiziv të My Acoustic Music. Ishim për 6 takime me radhë këtu bashkë, me emocione pa fund të këngëtarëve të artistëve, më në emër momentalisht, me hitet më dashura shqiptare, por sigurisht edhe artistë të rinë që premtojnë shumë për skenën shqiptare, që na sollën covera shumë të bukur botëror. Apo ne, jo, Elona? Ne kemi kaluar puntata vërtet të këndshme, edhe njëherë kemi zgjedhur të vim ndryshe nga vera që përgjithsisht është e zhurmshme, çoroditse, ritmike. Kanali My Music, kanali ti, kanali platforma digital, mendoj të vinte ndryshe në këtë program veror, me nota akustike, me nota muzikore live. Kemi kaluar një kohë shumë të mirë me ju, uroj të ketë qenë e njëjta gjë edhe për ju, edhe na lejoni ashtu siç ndodh përgjithsisht në fund të programeve, të falenderojmë disa prej njerëzve të cilët bën të mundur këtë realizim, duke nisur që nga orkestra. Po, sigurisht, falenderojmë orkestrën tonë që së bashku me këngëtarët ka qenë e pranishme dhe na ka dhuruar emocione, ka shoqëruar çdo artist këtu në kompleksin Ashik që sigurisht duhet falenderuar, por edhe kantina e Verës Luani për të kaluar tek emrat më të rëndësishëm të këtij projekti, siç është. Unë e nis nga regjizori im i preferuar Indrit Çobanin. Faleminderit. Unë po e nis nga grimjorja jon, make-up artist Ana Dervishi që është kujdesur për ne. Po ashtu dhe drejtori i fotografisë Vladimir Marko, faleminderit. Edhe faleminderit publiku pa diskutim. Faleminderit departamentit të produksionit dhe të prodhimit të këtij programi. Do të kemi takime të tjera. Faleminderit dhe ju që na ndoqët. Sigurisht që presim që të vim me projekte të reja. Natën. Natën. Beginning.